zbulohet një varë tjetër monumental në hyrje të parkut arkeologjik të Amantjas. Një tjetër varë monumentale zbuluar në hyrje të parkut arkeologjik të Amantjas. Lajmin e ka dhënë vetë kryeministri Edi Rama, i cili u shpreh se kjo është një dëshmie e gjallë e ekzistencës së qytetërimeve të lashta ilire dhe një vlerë shtuare trashëgimisë historike kombëtare që shumë shpejt do të jetë mes turëve dhe gujdave turistike. Gërmimi arkeologjik u bë nga një ekip arkeologësh dhe shtautorësh të drejtorisë rajonale trashëgimisë kulturore të Vlorës, të cilës zbuluan dhe dokumentuan dhe varet të tjera me tjegullat të njëjtës periudhi, ndërkohë që partojnë në një projekt restaurimi dhe muzealizimi për monumentin e gjertur. Varet monumentale kanë një arkitektur të veçantë dhe një histori mijëravjeçare. Eksistenca e këtij vari është pretenduar gjatë kërmimeve arkeologjike të shpëtimit realizuar në vitin 2020, kur u zbulua vari i parë monumental në atë territor. Brenda hapësirës së varit monumental me bloqe guri, është ndërtuar një varë me muratur tullë nga elementet e tjerë zbuluar të rejtë vëmëndjen suvatimi hapësirës së brashme të dhomës së varrinit. Objektet të zbuluar janë kryesisht enë qeramike të fragmentuara, pak enë të plota, enë qelqit të fragmentuar së objekte metalike, ku një pjesë e madhe përbëhet dhe nga gosht. Për edhe varit monumental u gjetan dhe dokumentuan dhe varet të tjera me tjegula.